shkruan Flamur Vezaj. Nuk është hera e parë që në Shqipëri të pasurit e pushtetarët trajtohen ndryshe nga qytetarët e zakonshëm përballë ligjit dhe rregullave. Rasti tipik është kur dhjetra emigrantë shqiptar kanë qëndruar me ditë javë jashtë, në të ftohtë e shi, në zonën e gjelbërt me spikave të kalimit kufitare të Greqisë e Malit të Zi me Shqipërinë. Kjo për shkak se qeveria ka mbyllur kufirin dhe vetëm kthimet organizuar lejohen të hyjnë në Shqipëri. Vetëm atëherë kur qeverisi është mbushur mendja e janë pjekur kushtet, janë lejuar emigrantët halexhinj të hyjnë me kusht që të izolohen në ndonjë hotel që ka lidhje me pushtetin. Në këtë mënyrë disa qindra emigrantë janë kthyer, por të gjithë pa dëshirën e tyre janë izoluar në hotel për 14 ditë, edhe pse janë ankuar për mungesë të parave për të paguar këtë kosto. Me të njëjtin arsyetim të mbylljes së kufirit u kthye mbrapa një biznesmen me jahtin e tij në Durrës, që shkaktoi jo pak polemika mes rilindasve. Por kur vjen puna te Bexhet Pacolli, rregullat, kryeministri Rama me varësitë e tij i ndryshon, sepse Pacolli është i pasur me pushtet në Kosovë dhe nuk është i barabartë para ligjit dhe rregullave. Ai ateroi në Rinas me avionin e tij personal dhe u akomodua në shtëpinë e tij, pa u nënshtruar rregullave të karantinës, siç ndodhi për dhjetra apo qindra shqiptar të kthyer në Shqipëri. E kjo sepse siç e thërret kryeministri me PKDLi Baca, ka lek dhe i duhet miku taksixhi në Kosovë, që edhe ai hyn e del në Shqipëri për qejf, e pa u nënshtruar e zbatuar rregullave e ligjit në të dy anët e kufirit. Ja, ky quhet abuzim klasik me pushtetin omiq. E kur flasin këta për zbatim ligji e kushtetute, të vjen për të nxjerrë zorrët, të varfrit në karantinë, të pasurit në shtëpi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.